politikisht të ndarë me smërish, por 109 vjetori i Pavarësisë i bashkoi sërish krerët e politikës në Vlorë, aty ku nisën festimet për 28 nëntorin. Kryeministri Edi Rama, presidenti Lermeda, kryetaria e kuvendit Lindita Nikola dhe kryebashkiaku i Vlorës, Drejtan Lili, morën pjesë në ceremoninë ngritjes së flamurit, në sheshin po me të njëjtin emër. Gëzuar gjithë shqiptarëve kudo ku janë, e sidoqoftë mbeten me zemrën që urreh për Shqipërinë, për flamurin kuqezit të Gjergj Kastrioti dhe Disman Qemalit. Pas ceremonisë Meta tha se kjo është një ditë bashkimi e reflektimi, duke i përcjell një mesazh edhe politikës. Besoj se Vlora do të jetë në krye të bashkimit në gjitha kohët, siç ka qenë gjithmonë. Nga Tirana, ashtu si kurse u shtradit e demokratëve, kreu i PD Lulzim Basha, zhvilloi homazhe në varrisat e dëshmorve të atdheut. Si për të përcjell një mesazh politik pas përplasjes brenda PD, kryedemokrati u shfaqi të shoqëruar nga drejtues të partisë dhe shumë deputetë të grupit të tij parlamentar. Festën e flamurit e uroi edhe kryetaria e LSI-së Monika Kryemadhi, e cila shkruajti se shqiptarët sot nuk ndodhen në kushtet më të mira për të festuar, pasi shumë prej tyre po largohen, të nxitur edhe nga papunësia e pamundësia ekonomike.